Përgatitjet për samitin që do të mbahen në 16 maj në Tiranë kanë sjellë një sër masash për të garantuar sigurinë dhe rendin publik. Gjatë një konferencë përshtyp, drejtori i Departamentit për Rendin dhe Sigurinë Publike, Rebani Jaupi, theksoi se do të ketë kufizime të përkohshme në qarkullimin e mjeteve dhe qytetarëve në disa rrugë të kryeqytetit. Masa do të përfshijë ndalimin e parkimit dhe qëndrimin e mjeteve në disa zona caktuara të Tiranës, të cilat do të jenë të vlefshme vetëm për ditën e samitit. Bllokimi të zonës së samitit nga ora 06 deri në 18 të datës 16/5/2025 do të jetë i pa aksesueshëm nga këmbësorët dhe mjetet i gjithë perimetri i sheshit Skënderbej, ku do të zhvillohet aktiviteti, perimetri i cili përfshin nga kryqëzimi bulevard Jean d'Arc te kryqëzimi i rrugës Myslimshyri, nga kryqëzimi i rrugës Ibrahim Rugova me Myslimshyrin deri te kryqëzimi i bulevardit Dëshmorët e Komit në urën e bulevardit, nga kryqëzimi i rrugës Myslimshyri deri te kryqëzimi me rrugën e Kavajës dhe rrugën e Durrësit, rrugën Det Gjon Luli, rruga Urani Pano, në vazhdim rruga e Barikadave deri te kryqëzimi i rrugës George W. Bush, nga bulevardi Zogu Park deri te Ish Cirku. Mjetet që nuk do të respektojnë këto kufizime do të largohen me karrotrec, ndërsa drejtuesit e mjeteve do të ndeshen me masa administrative. Në rrugë të caktuar të kryeqytetit do të ndalohet parkimi dhe qëndrimi i mjeteve në një periudhë të përkohshme. Kjo masë do të jetë e vlefshme për gjatë ditëve të samitit. Mjetet që do të shkelin këtë urdhër do të largohen me karrotrec dhe ndaj drejtuesve do të merren masa plotësuese administrative. Për të lehtësuar trafikun dhe për të shmangur ndërprerjet, policia ka sugjeruar përdorimin e disa rrugëve alternative, përfshi rrugëdytësore të autostradës Tiranë-Qafkashar-Rinas, degëzimin e Paskuqanit me Institutin Kabmz, si dhe rrugë të tjera në Domje, Laknas dhe Rinas. Po ashtu, për zonën e Astirit dhe mbikalimin në Shqiponja, do të aplikohet një rregullim i përkohshëm i qarkullimit, i cili do të lejojë lëvizjen e qytetarëve në mënyrë më të qetë.